Gati 2 muaj pas zgjedhjeve parlamentare, të 9 shkurtit dhe 5 ditë pas certifikimit të rezultateve nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, vetëm sa janë shtuar dyshimet për manipulimin e votave me postë. Dyshimet i rritën disa biseda të brendshme të anëtarëve të kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilat dolën në publik. Fotografi të bisedave u publikuan nga media online Reporteri. Nga figura të LDK-s u ngritën dyshime dhe akuza për, siç thuhet, skema të organizuara kriminale. Avdullah Hoti ishte në mesin e atyre që ngritën dyshime të tilla, por ai nuk ju përgjigj interesimit të Radios Evropa e Lirë për koment. Njëjtë nuk u përgjigjen as zyrtarët e tjerë të LDK-s që u përfshin në këtë bisedë, si Kujtim Shala, Armend Zemaj e Shkëmb Manaj, ndërkaq Arben Gashi nuk pranoi të komentojë. Krejt këto zhvillime i ra në sy edhe prokurorit të shtetit. Në përgjigje për Erelin, prokuroria themelore në Prishtinë tha se nuk ka filluar hetimet formale, por ka autorizuar policin për grumbullim dhe verifikim të informacioneve që janë pranuar lidhur me dyshimet rreth procesit të votimit me postë dhe se policia aktualisht është duke ndërmarrë veprime sipas autorizimit. Pas rrjedhjes së bisedave, kryetari i LDK-s, Lumir Abdigjiku, tha se u beson institucioneve të drejtësisë, ndërsa zhvillimet rreth votave të diasporës i quajti në një postim në Facebook sulme të sinkronizuara ndaj LDK-s. Sipas tij, temat e brendshme partijake janë diskutuar tashmë në mbledhjen e kryesisë së partisë 1 muaj pas zgjedhjeve. Ndërkaq, lëvizja vetëvendosje, e cila akuzoi LDK-n për manipulim të votave nga diaspora, tha se me rrjedhjen e mesazheve u vërtetua skema kriminale. Për këtë çështje, LVV-s i është refuzuar ankesa në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa dhe në Gjykatën Supreme, me të cilën kishte kërkuar përsëritjen e votimit me postë. Vendimin e Supremës, LVV-ja e ka dërguar në Gjykatën Kushtetuese. Por çfarë janë votat me postë dhe ku numëruan ato? Në zgjedhjet e 9 shkurtit, afati për të votuar jashtë Kosovës përmes postës ishte nga 9 janari deri më 8 shkurt. Sipas KQZ-s ishin më shumë se 63.000 pako me fletvotime, ku LDK-ja i mori 19.037 vota. Ato u numëruan pas numërimit të gjitha votave të Kosovës në qendrën e numërimit dhe rezultateve. Dyshimet e para për manipulimin e këtyre votave i ngriti LVV-ja, e cila pretendon se manipulimi ndodhi përmes votimit të organizuar, ku gjoja shumë fletvotime janë plotësuar nga të njëjtit persona. VV-ja i fitoi zgjedhjet, kurse LDK-ja zuri vendin e tretë.